Ishim të Ganimet e Kolgeci, i cilës si urojmë sukseset, ta shi kam ardhur në një vend tjetër këtu në Wadensville, kanton Cyri. Ku kam ardhur? Të një shqiptar shumë i mirë, një shqiptar i dashur që unë e dua shumë, sepse është një burë i mirë, një burë bujar, një burë që bën një punë fisnike këtu në Zvicër. Pra, interesant, në emisionin tim parë e kemi transmituar, por sot kam ardhur, kam pas dëshirë me vizitu edhe një herë, me pas sepse puna e ti fisnike na bën mund bën krenarëve dhe më pëlqen. Sefedin Beadini që është nga Tetova, i cili ka disa krerë dele këtu në Cyri. Herën e parë ka pas në 70. E tashi, nuk e di, a janë shtu delet, as janë shtu. Kam pas dëshirë marë sot me vizitu. A kanë qitë tomel delet, as kanë qitë. A kanë bo mish, as kanë bo. Lesh, a kanë bo, lesh, edhe leshi delet s'kushton. Du të mi qethë, e bashkojmë leshin, edhe e përpunojmë, o shesim, e bëjmë qarapëm e ta, ose gjypner, ku di unë? Ato punë të grave. Atëherë, unë shokun tim përditshëm e kam prej Tetove, betem Tetova e cili ma kam mësuar dialektin, edhe kom dëshirë marrë me fol tashi me Sefedin Beadinin, me i thonë, ha beta, gjibojsh, marje, inshallah e gjej këtu, shikoj e pak kamrat lutëm, ja ku janë delet, sun lartë, ja këthej e pak nga delet, duke unë grohë në dil, shpresojmë edhe besoj që Sefedini du t'jetë këtu të delet, se është marakli shumë i madhe dhe rrinë gjithmonë duke ju shërby, jam duket që ka aty, duket është aty, kamrat lutëm ndjek për mrapa, edhe të atakojmë pak Sefedin Beadinin. A ti thëmë, ho, për taj, marje, gjipojshti, marje, o, Sefedin Beadini! O, hajtë bëjro, a për nga gjithë të prapa! Ha, për taj! Kuko, nga për gjithë prapë, mëre, po me si nga arë, pa si kja allë taj, mirë shënosh. A i mirë? Mirë shënosh ju, valla pak ti, që shë e, a i mirë shënosh. Mirë, djali si e? Mirë. Edhe ti e gjibër që a i mërë? Pa. A, okej. Po që shënë të gjithë, mëre, pa e pa e mbaj mend vendin, e? Ja, shikojnë, se Fedin Beadini e duhur shumë këtë person, e duhur shumë zëpse është i transmituar në misionin tim parë, por thash edhe herë, puna e ti që bën fisnike, mu më ka bo marrë me vizitu për sëri, e do t'a vizitoj për sëri e për sëri e për sëri. Inshallah dhe t'vina në Shqipëri. Falenderit shumë, falenderit, inshallah, inshallah, shkojmë zbashku. Që shkom? Mirë bë shnoshti, mirë, taj familën vetë. Krejt marrë. Shqiqë, super. Krejt marrë. E kem zohën dialektin e të tohës. E kom i shok për i të të uvëri, që do ditë me të? E, zot me atë bashkë miren, a i do të mëzuje për ti, e dhe taj do i pjatoj. Si ki punët? E, po mirë bë shnosh. Familia krejt? Krejt familia mirë, shqiqë. Me delet mirë? Mirë, valla, mirë, po kena pasi mjetë pak problem. E duhet mu shprëngull për i ka. Pse kështu? E kena, e kanë shqit e përbojnë banes, ako. Aha, do me bo banes të dikush. Po, valla. Oke, ta shi, je dëtëru me dalë prej këtu, vajta? Po, dëtëru në oktober po dalë për kohë, po shkujnë ma naltë, po shi që zoti dha, zoti e gjetëm një vend e uratum. Bravo, e ke gjetë një vend? Po, e kena gjetë një vend. Pak ma naltë jena, që është dalë të boni, pak ma naltë jena në shpatimi, është qëjetë super, për duket këtë këtë bushë. Okej. Mira, e në qëjetë super, mundi me grillirë. Jo, ve! Qëjetë jena super. E këtë të bo grilla? A, super, alisim bëshkë jena, alisim... Me majtë ditë? Po, valla, që, ka njerë duhetën me uli. A, i madhje, i madhje, i madhje. Më falë se po i vendosi syzet, më falë se po i vendosi se në shtetel më buri mirën që është me syzet. Mirë, super, super po mirë. A, në gjaj ma marë që është me se? Po, marë shumë majë. A, i madhje ti. Se vetin, kam pas dëshirë marë me të vizitu, për besë, vite dalim këtu me sfond të e dhudem. Ti kemi në sfond delet. Ta që herën e parë kur kom qenë të ti, i ke pas një 70-80, a zisa krerë i ke pas delet. Ta që ajo në shtua, kanë punua të adesh në isana jo. Po, mërë po, ishë, këshin pënu, burë këshin pënu. E janë shtu, janë 120 kokra i kene. Janë bërë 120? Po, po. Are, mërshala, mërshala, shumë mirë, shumë mirë. Edhe i pas keni qef, për i shof që i keni qef. Po, i kena qef, para djave i kena qef. E duhet për ti kina përgadit qëtaj për me i lishau jashtë. As për të mërzitit kjo punë hishti? Hish, as pak. As pak. Kur jëmë ma i lodhe që atër po viko po përshuj. A, mirë, po përshon këtu? Ka po përshuj. A po ke ushqim në regu? Ushqim boka, mirë, jëmë faleminderit, kena boka ushqim. Tani, edhe i herë të adim për publikun, sepse ndoshtë atë partë në misionin e parë shumë së nga ka ndjekur, se ka qenë misionin i parë. Ta që nga ndjekin shumë e miliona shqiptarë. Punon, i rrit, i mban, apo dhe i shetë dhe qungështin? E në shese, jo, pjungështin, jo, më veç qingjat për i shesën. Veç qingjat. E në shumë vete e kanë këshirë,
e nuk ka pëlqej emisioni shumë mirë. A, po. E në më kanë pa disa veta në restoran e në më kanë njoft henë. Jo, bre. Po, valla. A, tashi kështë ka kanë me bose, tashi kanë me të njoft më shumë tashi. Po, valla. Kemi shumë shikus më tepër. Po, valla, qo. Po. Mirë, bashkë mirë, kështë bon, super, kështë përgatit, shumë mirë, kështë përgatit. Bravo, shumë mirë, mirë, mirë që jëndaj knaqër. Po, valla, qo, faleminderit, shumë. Shumë mirë, shumë mirë. Yes. Hajde këtu me dalën në kamerë. Hajde, janë nxjerrën kamerë gjithëve kështu. Maliçin. Ja, si e kanë këtë djalin? Maliçi, Maliç. Maliç. Edhe këtu i Tetovës, a? Jo, këjo i Kosovës. Ai Kosovës. I Kosovës sa bacin se tha unë po di thatë foli tha si ki shoku tha ka Shqipëria. Na shaj folët te si atë si e di shtë. Ja, ti të përshtat në kaj ti po. Të futi. Gjilani. E Gjilani ti ja? Gjilani. Ha, jo përse me ty i folmi shumë kollaj, Allah. Ki gruën e ka pi Gjilani. Ha, qëre? Mik ka. Po dhe? Mu baba më ka martu në Gjilani. E, po pse dhe me bo këtë punë ti? Se është shumë mirë me bo këtë punë. Është shumë mirë me bo këtë punë? E ndinë knatësi e në kjatë. A din mi mirë? Jo, jo. Hala jo. Hala jo? Dëmësohet me pacin se dëmësohet. Kur të dalim ka shari a gjenal, po. Ku finë Shqipnijës, atër dëmësohet a me i mele, po. Dhe të bëjnë a gjallë, se baba i taj e në nona janë një familja maj, mirë janë, e në po bëjnë gjallë, po marrin tomëla gjenal të një bujkë, e në nëzynë gjallën vetë po e bëjnë. Bravo, shumë mirë. Ti e në futbolin e lunë mirë, shumë mirë. E në shumë ngon. Shumë mirë. Bravo. Shumë bravo Maliç. Maliçi është super. Kur ta marr situatën dorë kena marrë edhe ti. Po valla. Po. Po. Bravo, shumë mirë. Shikoj pak të lutem, shikoj pak delet e Sefedinit këtu në Zyri. Nuk është pak me pas 120 koka dele këtu në mes Zyriut. Shqiptarin nga Tetova, ky zotnia këtu që e du fort. Po. Shikoj pak. Ja, ku janë delet e Sefedin Beadini këtu në Zyri? Ja, ku janë, ja. Po s'po dalin jashtë, se hinën u futën mrena. Ama po shof mrena vetëm desht i kemë duke. Po, desht e në ka në dhenë ka. A i kilon mrena ti, a, janë të bënë e i punë të keqë, ata mrena. I kena më qepa. Në së të qimë, po i marën si. I kanë mshef, desht dhe delet, mos me i marën kërë mësysh. Se kanë kohë, a kanë kohën të shja? Jo, jo, jo. Jo, jo, ndë. A jo, se kanë kohën? Jo. A, okej. E një një mujtë ditë, pa të edhe po. Okej. Êshtë një knatësia madhe, amë këpëton? Amë në shtirë, po ndaj zotë tash po i qëjmë bjeshkë verës, e po lirohëm pak. Lirohëm pak se nuk i e pushim me këto. Gjinsh dhe një kulim. Kur që i ka qëtë ka që mirë? Unë i kom qëtë. Me maqin? Me maqin i kom. E kena shqitë, ma një leshin e marrin. E kush e blinë leshin? E mirë një farë kolega, i më leth ka 50 trapje, pa gjungë tyre. Po, a? E qa banë ma të leshaj? A i bujnë to izolacione bujnë. Izolacione? Të bështelave, për izolimin. Jo, be? Po, po. Leshi zi dhe leshi barë, s'ka lidhja ty? S'ka lidhja, kajtë po e fitin atë një farë ilaci, që më prishët, e ne bujnë izolacione bujnë, e? Okej. Në qo se të me bledi kush lesh, a ka mundësi me mi shqit? Kamra, e në gratis. Kamra, gratis. Në qo se ti kush të me bledi lesh, e keni lirë, e? Po. Lesh,
me çmim të arsyshëm. Po, sa është kilja leçit? Ka 50 trapi. Ka 50 trapi keni kilën e leçit, edhe ato 50 trap unë ja u paguaj e ja u blej. Kush dojnë? Ha? Pa krahin kur e kthin, kur e kthin. Po, po ashtë... Reuma, Denise, janë shumë, shumë në mirë. Okej. Okej. Kamrat lutem afro pak këtu. Ta japim një mesazh me Sefedinin përfundimtar. Hajde, faleminderit shumë që na pritet, gjetëm këtu sot. Faleminderit edhe ju që na keni gjetë. Do të gjejmë prap. Dhe që na gjete se kom mendu që e ka haru, thash e ka haru se bagji koka 5 vjet, 4 vjet sa. Po 4 vite janë. Po valla, bash mirë që mbaj mend. Po, apo nuk të harroj se na ke bën një pritje jashtëzakonisht mirë në familjen tonë, në shtëpinë tonë. Faleminderit. Kemi hangër mish, buk të misrit, buk grunit, kos të gjitha të mira që na që ka po. Nuk ishim përgatitur ne çfarë shumë na jard hop hop, më kupton? Jo, shumë mirë. Unë thash do të vini prapë, thash do të vini cilë kompani. Do të bëjnë një kashë në mobil. Tretën të vërtetën, e dyta ishte, tretën të vërtetën, një qenë gjepik, mi të punë. Po, valaqë. Apo? Po. Bravo. Unë ta besen, amë në të të mapë, shbesen që do të vishë. E unë ta besen që këmë ardhë. Kisë me të zotë. Edhe maliqin e kena. Edhe maliqin e kena. Maliqin ka me baj drunë. Bravo. Qëfar mesajë i e për të leshikusit tonë, për rinin, ose për njerëzit në përgjësi? E, i falemendroj gjithë shqiptarët, ku gjindët, faleminderit që na shohin, dikush e këshir mirë, dikush e gjon keq, po kjo një knaqësi e madhe. Kjo nuk po gjuhet kurrë më parë. Si ai mjeshtri që i thot, kur shkon njëri i Shqipërisë, thot, shkoj të kërkoj një mjeshtër që ta ndërtoj atë xhepin. E në kjo ajo puna e xhepit. Bravo. Atë xhepin e moshëm, e kupton? Bravo. Një mjeshtër ta ndërtoj. Po tash edhe i pyetje para si më mbyll, se tash jena kurioz. Ti na tu lodh shumë mbaushtel. Jo, marr. Tu punon mbaushtel dhe na tu lodh shumë natyrë, të lasim. A është punë fitim prurse në qofë se hap ministall dikun me pas delo ose diçka? A bjell fitim, as bjell fitim? Më i pas një 2-300, ka fitim. Ka fitim. A ja del me majtë familjen vetëm me këto? E mund ishtë të mbash, a si të kjesht një 300 copa, 300, 350, mund ishtë me mbaj. A na ishtë ti me dosh me hap dikun ministall? Po, valachëm. A kështë adham me gjizimër. Po. Nga ma edhe desht, po a desht nuk shtohen në delë. Kajt, me gjithë desht dhe vajqë. Bravo. Ene ma liqë i usharë dhe vëshëndim. Kush është i lodhur në baushtel edhe zdo me bo ma punën e baushtelit, po. Ju sugjerojmë bashkë me basin se fedin, hapi një stallë deleve. Sërë vend gjojnat, mirë një stallë, mirë, valla, me një herë kishë në nisë. Sa kushtë një dele me dashë me shito, si qënështë? Ej, 300 franga, nga 305, sa e 300, që ta e ka? I dashur, ka... Mirë, mirë, ka një qishë me thonë, pare kafe. Bravo, shumë mirë. Po, për me jetu. Mi përshëndet edhe shikusit, miliona shikus jonë të te përgzu edhe të të falendëru që e bon këtë punë. Qa ju thua t'yne? I përshëndeti e në unë që ato gjikajnë knatësi, inshallah vasil, zotë jenë atinve që ashtu. Bukur. Po ato gjë nuk i duen në morën t'i këshirin. Bravo. Mali që edhe ti jepe një mesaj për shikusit, qa po ju thu? Inshallah bojnë e lata njerë që tamë që shumë punë mirë. Bravo! Atër, ju përshëndesim shumë nga baci se vedin këtu në stallën e këtë deneve. Faleminderit shumë, të rritë zodi, faleminderit shumë. Të rritë shëndet e të mirat. E në ju ashtu. Inshallah shëndet kemë, as pari, pas taj tirat vinë më rralë. E në ju ashtu. E në ju ashtu. Të dua fort. Valish, faleminderit shumë, të rritë dhe ty punë të marë. Shihemi, dikun tjetër.